ishte protesta pasi Fakulteti i Arkitekturës kishte afruar datën e pagesave për semestër. Po. Studentët nuk ishin informuar mbi VKM-n. Nuk ishin informuar. Nuk ishte asnjë student informuar mbi VKM-n. Me afrimin e datës, studentët shkuan dhe morën informimin mbi VKM 288. Po. Aty nisi protesta dhe çfarë thoshte VKM-ja 288? VKM-ja 288 thoshte që një student, edhe pse nuk është stazh, por ka provime të mbartura në vitin e kaluar, po? Dhe pse ende vazhdon shkollën, është në vitin po? Tjetër, është i detyruar përveç taksës, tarifës që paguan po? Të shkollës, do paguaj dhe çdo kredit të provimit të prapambetur. Gjë që në fakultetin ton t'japësh 12 provime në një vit është shumë e vështirë, ti marrësh mirë. 6700 lekë për kredit. Sa kredite ka një provim? Për ju? Minimumi 3, nga 3 deri në 15. Do më thënë nga 20.000 lekë deri në mos deri në 100.000 lekë për një provim. Tarif. Për 12 provime i bjet paguonit 1.500.000. Trefishi i tarifës normale. Sa paguam për universitetin? Më fal. Po. Tarifa ka qenë 17.500 për masterin e ndërtimit për kredit. Po. Një kredit 17.500 lekë të vjetra. Të vjetra. Të vjetra. Po masteri mos mynë master, mynë në bazike. Sa lekë paguan, pra sa është tarifa për studimin një vit? 400.000 lekë bachelori, 2.100.000 lekë masteri total. 350 ka ekonomiku. 400-350 ekonomiku, po ka fakultete që varion. E kanë... Pse i kanë të ndryshme pagesat? Pse? Bitch bazë. Si ju teket? Ekonomia.